Pavarësisht se u konë shumë njeri i myllun, diskret, të unë ka pas besim shumë të madh dhe muj me thonë përpara me Astritin, kena najt bukur shumë kohë, me Astritin kena pas më shumë si fillim, ai më ka kallzue, pavarësisht se u konë shumë njeri i myllun, diskret, të unë ka pas besim shumë të madh dhe krejt që kom pasur në armatim, si kom pas direkt të shtëpisë teme, ja kom dhonë Astritit, Astriti atër nëpërmjet mërgimit e kanë kalu në për kanalet, si kanë pas transportit ato gjonat e veta, se unë nuk më interesoj ke për me hi aty. Me Astritin bukur shumë kohë kena najt, para se me u prezentu me mërgimin, me Astritin kena shku edhe në katun temin, si sol larg për qyteti, aty u kon një bazë shumë e madhe e ushtrisë shqiptare, para se me u thyje, ka pas municione shumë edhe armatime, edhe ton ku kom mujtu në, edhe çaj ka interesu Astritit, jena mundu nëpërmjet kushërave të mi në fillim me marr, shumicën na kanë dhënë fal, po edhe kur s'na kanë dhënë fal, na kanë dhënë me një çmim krejt simbolik. E Astriti atë i marrke, i çojke para se u prezantu me Ilirin, i çojke te mërgimin, po thonë, se Ilir masa nëna, i çojke te shtëpia e Besnik Krasniqit, që kishin bazë atë prej aty i kalojshin kur e kishin.